Ministra Kosovare e Drejtësisë Albulena Axhiu ka vlerësuar si jo të saktë raportin e Institutit Demokratik të Kosovës, duke thënë se pretendimet se Ministria e Drejtësisë është duke vepruar në mënyrë ligjore për të përmbushur kërkesat për një proces transparent nuk janë të sakta. Mendoj që nuk qëndrojnë. Është e vërtetë që për disa reforma ne kemi pasur mungesë të bashkëpunimit, për faktin se ju e dini tashmë se ka qëndrime publike. Këshilli gjyqësor dhe këshilli prokurorial nuk i kanë mbështetur amendamentet kushtetuese për vettingun. Megjithatë, ato janë në kuvendin e Kosovës dhe për faktin që ata nuk kanë pasur mbështetje për këtë proces natyrisht, se pastaj ka pasur edhe deklarata publike për të njëjtat, ka thënë Axhiu para gazetarëve. Sipas saj ka pasur përpjekje për bashkëpunim dhe angazhim me KPK-n dhe KGK-n, e po ashtu me shoqërinë civile. Duke që nuk i kanë informacionet e duhura, por ne kemi pasur përpjekje maksimal që të angazhohemi, që të kemi bashkëpunim dhe me shoqërinë civile. Madje ministri i drejtësisë gjatë gjithë kohës ka pasur një bashkëpunim shumë të mirë me organizatat e shoqërisë civile, por po ashtu edhe me gjithë partnerët e tjerë, ka thënë ajo. Instituti Demokratik i Kosovës ka vlerësuar se performanca e anëtarëve të Këshillit Gjyqësor të Kosovës dhe atij prokurorial s'mund të bëhen nga komisioni për vlerësimin e performancës, kjo pasi që ministri i drejtësisë s'është duke vepruar në mënyrë ligjore për të përmbushur kërkesat për një proces transparent.